Marrëveshja trilaterale e mbrojtjes mes Shqipërisë, Kosovës dhe Kroacisë përbën një nga zhvillimet më të rëndësishme të viteve të fundit në fushën e sigurisë në Ballkan. Hapi i fundit i bërë publik nga Ministri i Mbrojtjes i Shqipërisë Piro Vengu përmes një postimi në rrjetet sociale, lidhet drejt për drejt me zbatimin konkret të kësaj marrëveshjeje, e cila synon të thellojë bashkëpunimin ushtarak dhe të rrisë gatishmërinë e përbashkët të tre vendeve përballë sfidave të reja të sigurisë. Marrëveshja trilaterale u nënshkrua në Tiranë më 18 mars 2025 nga ministrat e mbrojtjes të Shqipërisë, Kosovës dhe Kroacisë, respektivisht Piro Vengu, Ejup Maqedonci dhe Ivan Anushiq. Dokumenti synon forcimin e kapaciteteve mbrojtëse, zhvillimin e industrisë së mbrojtjes dhe rritjen e ndërveprueshmërisë ushtarake përmes trajnimeve dhe stërvitjeve të përbashkëta. Kjo nisëm konsiderohet një hap strategjik për sigurinë rajonale, pasi bashkon dy vende anëtare të NATO-s, Shqipërinë dhe Kroacinë, me Kosovën, e cila aspiron integrimin euroatlantik. Një nga qëllimet kryesore të marrëveshjes është pikërisht mbështetja për rrugën e Kosovës drejt strukturave euroatlantike dhe koordinimi politik për këtë proces. Në këtë kontekst, takimi i fundit i shefave të shtabeve të tre vendeve, i përmendur nga ministri Vengu, përfaqëson vazhdimin e zbatimit të kësaj marrëveshjeje. Në postimin e tij, ai theksoi se bashkëpunimi ushtarak do të intensifikohet, do të rritet ndërveprueshmëria dhe do të forcohet gatishmëria operacionale. Gjithashtu ai nënvizoi fokusin në zhvillimin e stërvitjeve dhe trajnimeve të përbashkëta për përballimin e sfidave të sigurisë dhe kërcënimeve hibride, duke paralajmëruar se viti 2026 do të shënojë zhvillimin e stërvitjes së parë trilaterale në përputhje me konceptin strategjik të NATO-s dhe objektivat euroatlantike. Në fakt, këto zhvillime janë pjesë e një procesi më të gjerë bashkëpunimi. Marrëveshja përcakton 4 fusha kryesore: forcimin e kapaciteteve mbrojtëse dhe industrisë ushtarake, rritjen e ndërveprueshmërisë përmes edukimit dhe stërvitjeve të përbashkëta, përballimin e kërcënimeve hibride dhe koordinimin për integrimin euroatlantik. Takimet e përbashkëta ndërmjet strukturave të mbrojtjes si ai i fundit mes drejtuesve ushtarak janë pjesë e zbatimit praktik të kësaj deklarate. Ato synojnë të krijojnë mekanizma të qëndrueshëm bashkëpunimi dhe të përgatisin forcat e armatosura për veprime të koordinuara në rast krizash apo sfidash të përbashkëta të sigurisë. Përveç aspektit ushtarak, kjo marrëveshje ka edhe një dimension politik dhe strategjik. Ajo shihet si një mesazh për stabilitetin në rajon dhe si një përpjekje për të forcuar bashkëpunimin mes vendeve që ndajnë vlera dhe interesa të përbashkëta në fushën e sigurisë. Zyrtarët e tre vendeve kanë theksuar se nisma nuk është e drejtuar kundër askujt, por synon rritjen e sigurisë dhe stabilitetit në Europën juglindore. Në këtë kuadër, njoftimi i ministrit Vengu për takimin e shefave të shtabeve dhe përgatitjen e stërvitjes së parë trilaterale në vitin 2026 tregon se marrëveshja po hyn në një fazë të re, më konkrete dhe operative. Pas nënshkrimit dhe koordinimeve fillestare gjatë vitit 2025, tre vendet po kalojnë tashmë në zbatimin praktik të objektivave të saj, duke forcuar bashkëpunimin ushtarak, duke rritur kapacitetet mbrojtëse dhe duke ndërtuar një front të përbashkët për përballimin e sfidave moderne të sigurisë.